Shikues të ndruar të televizionit Bojn, përshëndetje, mirë se takohemi edhe sot së bashku. Ne këtu ndollemi pra tek sheshi në qendër të Tuzit, ku është edhe një ditë e bukur dhe kemi ardhur që të intervistojmë pra qytetarët të cilët janë të shumtë sot duke qarkulluar për të prekur një temë e cila është mjaft aktuale. Duam të dimë sa i përket vaksinimit kundër koronavirusit, për të parë opinionin e tyre nëse ata do e merrnin këtë vaksinë kur pritet së shpejti pra të fillojë vaksinimi në Maltë të Zi, nëse ata kanë frikë pra nga efektet anësore, janë mjaft informuar për përmbajtjen e këtyre vaksinave, janë të informuar pra se sa efikase është ajo, dhe pasi që pritet së shpejti, siç është lajmëruar, pra të fillojnë 3 lloje të vaksinimit në Maltë të Zi, ku është aprovuar që të jetë pra ajo Pfizer e Amerikës, Sputnik nga Rusia, gjithashtu edhe Sinopharm pra nga Kina. Atëherë në këtë moment do drejtohemi tek qytetarët për të mësuar edhe opinionin e tyre. Vete dua me marë vakcinë, ma mira është me marë vakcinë se pa vakcinë. Sot tana toka e ke vakcinë se na vetë s'ka. Po keni frikë nga efektet anësore, shohim që shumë qytetarët friksohen se nuk dinë se nga përmbajtja saj se do mund ketë efekte anësore, friksoheni se ka anësore? Nuk menojnë se ka efekte anësore, je këtë vakcina është shumë është i mirë për tana, për populacion, për fëmi, për na, për je këtë plak, ma mirë është për tana, për shoqëri. Dim që në Maltë të Zi do miratojnë pra që të kemë 3 vakcina, Pfizer, gjithashtu edhe ata të Rusisë dhe të Kinës, për cilën do drejtohen e ju, cilën do ishte me preferuar? Vete di, ma shumë është mirë je këtë Pfizer për Gjermanit, e këtë Sputnik prej Rusi e Leaja, shtë mirë, e Leaja prej Kina, si thoni, e këta Su Pharma, si thoni ti. Vetë jam për e këtë Pfizer. Vetë kemi marë në vaksinë gjithmonë. Jo, se unë rrugoj, edhe mos me pasa jo kam u shruan pasos. Aha, dhe të thëtë, i të menimit se është mirë, pasi që i mundësohet allë utimi? Pa, të shkurë, kur të kuvesin për të sojë mirë, dhe të në i besojë. Dhe të thëtë, i besojë një shkencës. Në Maltë Zi janë aprovuar 3 vaksina, dhe të thëtë Pfizer, gjithashtu edhe i Rusis, edhe e Kins, për cilën kishim e marrë ju? Po kisha me marrë të kinës. Kinës. Po andër një arsye që të qëma shumë? Po jo, po ata janë provua ma shumë se tjerte. Bella kishin me godit diqete. Po i ka 60 vjetë atë nga si donë me bëmë. Më ndoni se me marrën e vaksinës njerëzit do fitojnë imunitet, do kaloj edhe kë virus, do e ka përcejmë? Si viruset tjera që kemë pasë për para? Kime visi, jem gjime tajmë. Ata e ta një në gjitha, shë gjenë dikush me gjenë atë vakcina. Si ka me ke, përri njës kisha me dhe. Do të të një mënimit se duhet vetë moshat matë muaj? Moshat tysh, moshën teme se rinja është, rinja e sa e mira që që keqe, për familje, për sene, për gjonëme, për sëmi. Po, ka filluar vaksinimi dhe, si për të thonë ty, ashtë si me një propagandë që duhet bëhet vaksinimi, por... Po, ju do e mërni? Jam në dilemë. Pse? Jam në dilemë, nuk e di... Një të një efektet nësorë? Po, ku ta di unë, se ka shumë propagandë nga medjat, ka shumë propagandë nga medjat, dikush nikon nga një randë, dikush nikon nga anë ati dhe njërë dhe një zhukë, por... Si me të thonë, por unë kure një i vetin pasër edhe familjen tem edhe organizmin tem, unë nuk kam që me të thonë. Nuk kemi frikë nga virusin? Mënyrë kategorike, jo. Mënyrë kategorike, ushe e mirë, jetoj mirë, në rajtë pasër, bio gjithka,
nuk e di çfarë më thonë. Sa për këtë vaksinë, cilët keni besim më shumë ti? Cilët prëlluas? Kemi në Shqipëri, keni Pfizer? Cilat vaksina tjera nuk e pa ta them sinqerisht, nuk jo e ndjekin nëpërmjet internetit, nëpërmjet televizorit të njëjtë gjë, po nuk kam, si ta thon ty, ndaj zgjidhje timin personale. Keni besim të asnjëra? Ja, në kategorikë jo. Thjesht kam besim te i malli Zot, te i malli Zot. Nuk trembem për s'ka nevoj. S'ka nevoj strami për rëzë? Gjo s'po më lep, si qka i bele ka pak po, por jo, aq për të. Në cilën vaksin këni ma shumë besim? Si kom sëpërhua të rëzdi. Këm me pas i kanë mu nga zu. Okay. Jërë t'i shojim e këta që janë pak ma shumë që kanë popullim. Se e këtu mali i zi, on shtë i vëcër. Se më duke ta se ka me pa, bele kanë me i marë disa. Po tjetër, pse? A keni frikë nga efektet anësore? Jo, nuk kemi frikë. Dëm të vim se të cilën kishën e marë, cilës keni besim më shumë ditë? Po tash i besimi, dhe sa aftë e ligjme për të bënë vaksinë, pse mos ta bëjmë? Për të mirën tonë të bënë vaksina. Nga vini ju? Nga Shqipëria. Po. Cilën vaksinë keni atje? Në përdonin tani që po? Por zullën, po. Veshmi u gënje të një për moment, nuk e di, më kuptan. Nuk e di. Po, do të marë 100%. Keni frikë nga vaksina, shofim jo, që shumë kanë frikë? Asë në fje. Dhe cilët do i besoni me shumë? Ti shofim që në malë të zi janë aprovuar që të jetë ajo Pfizer, që të ashtu edhe Rusis dhe Kines. Cilën do i preferoni me shumë? Jo, të Amerikës. Po, është mirë me marë, po si pas lojme të ndryshme që po ndëgjojmë, shumica e popullit po dëshojnë, disa thojnë po, disa jo. Edhe masi pe marrin këta mjekë, specialistat, po të regohen ata vetë, po lajmërojnë. E ka një farë temperaturë, një farë njërë, sitje. Ata po thojnë 2-3 ditë e një avë, ma ndë i kalonë, po ajo është, zdi që si me thonë, e popullit po ka frikë. Po ju do e mërë një me një hera, po më vonë si? Po edhe me marë tash edhe nuk kohë. A përse këta lajmërojnë, shembel, vinë që t'javën, që t'mujë, që kaqë, po në alonë si dëshimë. Së më konë që janë për një herë, po thujnë doza parë, më ndaj doza dytë. E marëm i të farën dozë, të ne e dyta. Më varë që farë efekti ka, e popli shkretë, që shtu me vujtë e me gali me senë. Pse keni dyshim? Nga cilat efekte anësore, mendoni se ka? Po sigurisht, ndoshta. Në atë lamien e mjekësis nuk ju përzina, ata e dinë ma mirë, por... Andër, në malë të zi, është lajmërua se do jenë 3 lojtë të vaksinave, Pfizer, Amerikës, që të vështu edhe Rusis dhe Kines. Qëfar mendoni, të cila keni besim më shumë? Unë kësha thonë të Amerikës, shambëllë. Se shtetë ma i fortë, ndoshta dhe kvaliteti është ma i mirë, shambëllë. Mendoni se ka mjaft informacione lajme se si është punuar, se si është testuar kjo vaksinë, nga ato efektet. Mendoni se qytetarët janë mjaft të informuar që të jenë sigurë se çfarë marrin. Unë përcjelli rregullisht. Po ka dyshime, edhe ata vet thonë se edhe vërtetojnë se 100% është, 95%, 90% çush sipas mirë çush pikuptoj janë ato lajme të sene. E lexoj ka pak kështu. Se se cili person ka qef me marre, mësë me pas Covid e me hje këj virus, e kështu. Ndoni se do hiqet, do shduket pas marrës vaksinës? Shpresojmë.